që nuk i di emrin gruas, vetëm ty të kam parë. Ardi Gjebreja i drejtohet me humor artistit të njohur. Një pjesë e programit është dhe rubrika Gjysma Ime. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Tek e cila ka qenë së fundmi e ftuar psikologja e njohur Denada Toçe dhe bashkëshorti i saj, artisti njohur Arben Skënderi. Në këtë intervistë ata treguan mbi jetën e tyre profesionale dhe ato personale. Moderatori i programit, Ardi Gjebreja, ndër të tjera, zbuloi një sekret të Albanit. Siç u mësua, ai thërret bashkëshortes së tij Denada dhe jo Denata. Dhe kështu shpjegoi se i pëlqen që të tharras. Ardi Gjebreja, Denata gjen diçka që nuk shkon tek tabelat e Arbenit. Emri im është me D. Ti si e ke emrin? Denata me të? Dërgoj që Ardit e thot, ne e kemi bërë të qëllimshëm sepse Beni do të na sqaroj pse e thret Denada ka një jetë që e dëgjon dhe nuk e thret. Atë siç ajo ka vërtet emrin e saj. Po mirë që më pyete, thot Arbeni, të paktën ta sqaroj sepse e di që ka shumë situata që kam lënë nam për një arsye shumë të thjeshtë. Tani unë muzikant jam. Dhe mua një emër personi mbi të gjitha i bashkëshortes time, po më nuk më tingulloj, është një problem shumë i madh. Dhe Denata është e pamundur, nuk më tingullon absolutisht fare. Denata thot, e thot Ardit, e thot kur zihet me mua. Po, kjo është e vërtet. E them dhe e them me të të plot. Pra, kur të vjen Denata, shoqërohet me bubullima, apo jo? Është kthyer në një kod komunikimi për të shpjeguar një situatë të caktuar, një gjendje emocionale. Është normale që emri i personit që do duhet të tingulloj kur i thua.